njerëzit edhe pas vdekjes respektohen. E i dërgumi sallallahu alaihi sallam ka thënë, agja është në vend të babajt. Në kur dhez babaj, ti ke pas lidhë dhe ashtu këshlu me agjen, por duhet të shtohet edhe më tepër. Tezja është në vend të nënës. Pra du të mbahat edhe më shumë lidhja me te, e, kur nuk është nëna gjallë. Por jo vetëm kjo e, tek agja dhe tezja, por edhe në gjenit e kundër të atë raporteve njëta pra motrat e babës hallat, pra janë janë familja e tij dhe duhet në respekt të babës të bëhen lidhjet me to edhe në më mënyrë më të theksuar më pas vdekjes. Por jo vetëm kaç. Edhe kundër ta menon atë, në por jo vetëm kaç. ë nëse babai ka pas ndonjë shok është shumë në rregull që të vizitojnë shokët e tij. ë dhe kjo është që edhe nga i vdekurit ndjehet ky respekt. E, në kuptim pra e, në bajtja e lidhjes dhe respektin dhej të afërmi të tëndë i cilin më, nuk është, është kësisoj, pra ë, është shumë e vërtet. Nga se kanë qenë shumë të sinqert njerëzit, edhe në kuptim të mjësive, po edhe në kuptim që dikush e njehë mjësine kaluar. E një do të thotë uh, atë që e përmendet ti të, të kështë shemulli babajt, i shuhu të babajtë, i cili uh, në, në do të duj e kunder të ishte. Ju të vizitoni shuhu e babajtë, sepse a është edhe me vjetër, por atë po e shtynë dhe po ju paraprin ju, sepse po thotë në shtëpinë të uaj kam grën shumë bukë. Pra është ndërru është? Pra është atë në nuk e haronë, që i bje ajo, ajo është më shumë, se sa që i është bërë, se ka ajo ka fshat e Bukës ka arritë te një njerëz që nuk është populli i Bukës për mës. E ne nganjëherë i ushim njerëzit që e, nuk nuk e meritojnë. Por këtë arsye i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë wala yakul ta'amaka illa taqi. Mos ta haj ushimin tënd të përpos pos njerëz që është i devotshëm. Është interesant pse pse të mos ushtet e, e mëkatarit. Jo në atë kuptimin njerëzor që të mos kemë solidaritet me të, kur e dim që është i, i uritur, por po flasim pra të mos i bëhet ndërë shumë ati që është më katarë, sëpse e, nuk, nuk fitohet aj, aj sevapi me të njëjtë si që është me, me të devashmini, cili e, në momentin kur hynë në shtëpi është plot lutje për ty. Në momentin kur ai e, han buk është plot lutje për ty. Në momentin kur del prej shtëpisë është plot lutje për bereqet është interesante. Shpreha më, më bereqet. e madhe Zoti i dhash bereqet. Ë bereqeti është ne e përkthejm begati, por është fjalë e mbangët. Ë ajo në vetvete ngërthen shumë po si nocion me me Zoti e shtoft atë që keni të pakt dhe e bët të mirë atë që e keni, që të shfridzohet. Pra njerë ju, në shpesh, si, si në mënyrë praktikë, atot, që të pare shinkon të bërëcetshme, ose e, që kjo kërë i shkon i bërëcetshme, ose që kjo aparat, që kjo telefon i shkon i bërëcetshme. Pse? E, sepse defekte ka pas shumë pak, o shfridzu shumë mirë, ka shpëzuar pra ka kryer shumë punë. Edhe në këtë rast bereqeti është që na vjen më së tepërmi, a musafiri më shumë ti lutet për për bereqet. Ose sigurisht e kishte thënë njëri, e, pse në shtëpi të kaluara ka pas harmoni, ka thonë o bir, njerëzit vinin në shtëpi dhe luteshin për bereqetin ton. Do të ne tash i nxorëm njerëz në restoran, ata po lutën për bereqet, por po i shkon te zoti i restorantit e jo neve në shtëpi. Pra këthimi i ushimit apo i bukës, po shumë e ndëse tek raporti mes lidhjeve farificinore. Pra vizitat po mirë, por edhe pasaj e ushimi buka është që e fërësat më shumë. Tepër, bandje, për këtë kanë gjerë kjo është interesantë të që në vendin tonë respektohet, nëse hënë me njëherë me të sërvu dishka prej ushimit, një pije, një kafe, që e themi, e, nëse i thuu jo këto nuk mund do të mund do të të një tjetër që t mos me dalë për shtëpis pa, pa, pa ngrën, e, kjo i bje shumë interesant. Njerëzit, kur kanë në konflikt, kur kanë një mos marveshje, e, është më letë të pajtohën nëse njëri tjetit që shëtonë ja kanë hongër bukën. Kjo shumë dikonë. Ajo hotri, shumë ka hotër, se hotër. jo se unë të të tia ka hongër bukën, a i ma ka hongër bukën. Me fjallë tjera, është mirë që të mos lëshohet një mik i mirë i jotit, prej familjarve, prej të avrëve, prej shogve, që të mos e haj bukën të